në pjesën e dytë të emisionit, ku si që kemi paralajmëru edhe në fillim të hashtag Gjesi Summer, që sot da kemi boksirin shqiptar, Mersim Zeqiri, cili ka ardhur nga Zvicra e sot në Kosovë, ka mbajtur meqin e ti në fshatin Garan, në fshatin Garan të Kërqovës së Maqedonisë së Veriut, e që ka qenë një meq gojja i rëndësishëm për karierën e ti dhe i veçan që për erë të parë e ka realizu para njerëzve ti. Do të flasim rreth karrierës, jetës së tij e gjithashtu edhe për meqen e fundit që e ka mbajt Mersimi. Mirëmëngjes, Mersim. Mirëmëngjes, Elina. Mirë se erdhe. Shumë faleminderit për ftesën. Qysh po njerëz, qysh je? Po pak i lathë edhe vetë, që... A je lotë për ndeshës, sa? Po për ndeshës, ja, po, normal, tash... Me udhtime, me takime, po besoj të shumë ta që i ke pas. Ndeshë e është në bajt, javën që i kemi lanë pas. Apo? E ka ra që ashtu, oke, javën që i kemi lanë pas edhe ka qenë një ndeshje cila ka pas edhe ndeshje të tjera me të huajt, por që i keni organizu krejt ekipi juj dhe i keni pru ndeshje për shqiptart me pa ndeshje bukse profesional. Po, u konë veçanarisht, u konë një spektakli matë në bukse profesional, pse se unë mbajt në fshat. Po e cika dhe parës në bisedën. Në fshat një ndeshje e tilë në bukse profesional me pas... Një galë më majtë në fshat e tilë... është ju e zakonshme? Po ta është normal jo, po... Ska ndohë, dhe me thonë, kjo muna me thonë që... Dhe me thonë promoteri dhe menageri që ka është Avdyl Saliu. E ka cikë edhe në shumë intervjista. Po dhe unë e vetë. E këshim djekë pak momentin kur ke hy në skenë, mu i me thonë në skenë. Po, sigurët, sigurët, në skenë, në ringë, në ringë, në skenë, në ringë, po dhe e skenë është. Po, që e ndesh me Venezuelin, i cili ka ardhë për e parë në fshatin Garana. Për para i ka ardhë në fshatë, dhe me thonë, aja konë hera para është që është në Maqedoninë e Veriut, dhe me thonë, aja së konë kurkët. Oke, që shke për shtypja ti kure pa Maqedoninë e Veriut, a pat në i komend për njerëzët, për shqiptarët, për gjithësi? Komenti tina në pres konferencë në Shkup, kure këna majtë pres konferencën të Bon Boni, konë që ka thonë që i ku martë me fitue, normal. Po respektin ndaj meje, të me thonë, e ka shprej edhe hy, në Gregori Dominguez, që ka tepër, edhe po njët pak si ngështë, se hapat që i ku mbohone, jënë konë shpetë, dhe këj ka një rekord shumë të mirë, ka 17 fitore, 3 humbje ka. Më thonën e momentalisht atyën këmë me 5 fitore në atë moment, edhe është në Latinë Amerika është champion, që është gjithë maj miri në kategorinë, do me thonë, në kategorinë e tina, maj miri se, do me thonë, në Latinë Amerike. Edhe kjo ka ndiku pak të kjo me psikë, që ka thonë, okej, me 5 lufta, në këtë shpecije dhe kundështar që i kumë pasë për para dhe ata nuk i në konë vash me konë të letë. Po. Ka pasë pak dosene që nuk... O, që e kemi dhe momentin kër ju jeni gati mu bo dhe me hy në rengë, a që e kanë të mendu që të, a që e kanë të bo? Këtu më kam vetë, më pëmvesin shumë njerës pëmvesin, këto është një pjesë për vetë vetën, me hyje njëherë, me marë frymë që i thujnë anë, me marë njëherë frymë mirë, edhe me thonë, kur t'in që t'ashtë që t'u në ringë mrena ose në skenë, për që i këtë aftashtë për dyje, kur t'in që t'u në ringë mrena, do t'më fokusua edhe me dollë gjithë shka që i këna planin që i këna bodë, me thonë, kret me dollë perfekt. A ki në i ritual që e bënë gjithë para një ndeshje që ki? Qka bënë të kënërë? Në qka që ty t'jatë fatë, që me ndonë që po t'jatë fatë, ose kurajo, apo që ka bë? Normal. Unë e të me thonë, në para meqit, shkojmë dikon 2 orë gjysë në kabinë,
Edhe aty në kabinë ka sene, dhe me thonë, gjitho kur do boksjeri ban ndryshe. Ka boksjeri shambull që janisin me nëzit trupin, me bon sene. Unë jam një boksjer që nuk i bëja ta. Okej. Po normal që në nxej trupin tem se ka lëndimin nëse nuk të nxej to, po jam shumë i qetë edhe i fokusum, po hi në atë fokusimin, si një farë tuneli, që tani veçant me pas ka muzika shembol, me ngu muzikë, po më qetësëm. Okej, që ka ngonë që për muzike? Po të tila, ata që unë jam edhe pak patriot, me thonë drejtën. Qëfar zhonë dhe përshamë, atë vyna një patriotike? Po, Ilirin në nga shumë, Ilir Shaqirin në nga shumë, se Ilirin është e ka dhe melodija t'i ka. Ta është varit për njeri se melodija ta është muzikën e banë. Njeri e danë një melodijë ndryshe, në matë lartë, matë tullet, se anë atje që shkojnë atët muzikës. Senet. Okej, po muzika qenë ka këtë një inspirim për ty? Po, sigurët. Okej. Në falë pak për meqen, paseve që përshojmë edhe pamjet që nuk ka fillu alo, Ringo, Kret, këne qenë 24 veta në ekip që këne përgadit këtë ndeshje për me umbajt në fshatin Garan. Po. Që shkanë reagu edhe fshatarët e banorët e fshatit? Jënë konë tepër, tepër të inspirumë dhe me thonë, jo veç fshatartë atë aspektin, në kena respekt për fshatartë edhe për fshatin, edhe gjithë kundë, po edhe Kërqova, po edhe jashtë Kërqovës dhe me thonë se si në Kosovë, Shqipënia dhe Maqedoni të Veriut, po shqive se në atë aspektin është profesional, edhe këtu në qëtë binë ose në ringë me e cekë ma mirë, kam punua 15 veta veç për ringën, edhe për dritat, të me thonë, 15 veta. Të një jashtë stafi që kam punua dikon 24 dhe në 30 vetë, jënë konë ekstreme, po edhe këtu shembul, për shumë se Rodriguez këtu jep maksimum, do me thonë, janis një luft fort, janis. Me fillem e jep maksimumin e ti, a? Po, unë jam i qëndru shumë në atë aspektin se s'po du me dhonë shumë. Po. Se këtu, po dhe shumë e lezu një herë mirë ku po shkane, ku po do me dalë. Okej. Edhe ashtu s'jilë si pesha dhe vetë, ashtu s'jilë shumë poshtë, ashtu s'jilë, do me thonë, në atë aspektin e për me mjullë durët, që me marë tani unë e goditjen kryje. O konë strategjia atina, po nuk funksionojë më në fatë. Okej. Okej, pëndalje me edhe tek fillimet e tua, që shke fillu me u marë me bëksi vogël, ke lujtë futbol, mandej babi ka qenë qaj që t'ka thonë futbol dhe nuk është për ty, a? Po, o konë një me që është, o konë. Si fëmi e këm pas qef edhe futbol edhe luja dhe sot në për turnire të voglë, për dojna, jo të më dhej. Edhe okon, babi okon e skenari shembul që do me thonë, që më ka zhytë në atë, do me thonë, hej, nuk jeti për futbol, do të me shku ti në boks. E pëse bashkë boksin, pëse të ka thonë bashkë për boks? Ku e vrejti aj që je për boks? Po ta shqiraj, kur ka ardhë me këshyrë shembul futbol, aty në futbol janë 22 veta janë. Edhe dikushe është i linë që e mund me punu në tim, ndo me thonë në ekip, ose me një ekip, me një mëtë veta, dikushe jo. Dikushe është i linë për me vetë me punu, e boksi është diqka, e një me qështu është, qka vetë me punu, ndo me thonë, jenë në ringë, një me një, edhe nuk jem ekip shembol që do të me marë përgjësia dhe për 90 tjerë. Edhe që okon ajo, do me thonë e babi që ka thonë, okej, nuk jeti për me ekip, do me thonë ditë me luftu një me një, pa. Okej, mosha 19 vjeqare, fillove mu marë me kickbox mas pare, ja. Ke pas ndeshje të shumë ta? Unë pas për dikon bita dhe ndeshje të kickboxit. Edhe jënë konë aty ku më pas, ta është do të edhe ato me cikë se Shire, Gjellina, është problemi në të aspektin për cekim të mirë ati cekim në shumë. Pozitiv. Po, nuk është ashtë të bashkë. Se edhe këm pasë edhe humbjo në kickboxi. Edhe atë këm pasë edhe humbjo e trona. Nuk është ashtë që s'këm pasë.
Dhe po besoj që kjo më ka prua dhej këtu, që në shpeci ku ma rritë, dhe me thonë, këna rritë ma Abdil Saliun, dhe me thonë edhe me Enver Saliun të rënjeri. Dhe një shpeci për një vjetë karierë, dhe me thonë, me i pru këta tituj internacional, UBO dhe UBF. Po, në boksin profesional, që një vjetë karierë e ki. Edhe ke fitu tituj internacional, UBO dhe UBF. Sa të rëndësishëm janë këta tituj, për këta dha që përna për cilën, në ndështëta nuk e di rëndësin e këtyne titujve. Më ndështë më nga të rëndësit? Për rëndësit e këtyve tituj është shumë thije, që këta dy federata i kanë marrë edhe shumë boksierë tjerë, nuk i cekim e emna, shqiptarëve në atë aspektin, po të licenzumë me licencat Shqipërisë ose të Kosovës. Po këta tituj në Maqedoninë, në Veriut, si në konë korë. Si ka marrë një bokseri tjilë korë. Ta është nuk i ndojnë anë, se jena shqiptarë, jena një kompë, se vjen pak si me ndojnë senet, po folim për boksin profesional. E këta janë të rëndësishëm se këta janë po shkruhen në boks rek, po thire, të ajo ranglista e bokserave, këto po shkruhen aty mrena, dhe me thonë se është një federatë e madhe UBO-ja edhe UBF-ja. është një federatë që nuk është si në kickbox shambull, që është një federatë që moshë unë edhe ti me bo një federatë në kickbox mundi më bashkë me bo, edhe ti po ma lejon mu me urejon e përqititët edhe u kryu në kickbox. Në boksin profesional, do të me prue rezultate, që ju këmë prue une, me thonë 5-0, kretë në të parë në rundë, dhe tash federatat, dy federatat, dhe thonë, okej, ky bokser ja vlen me boksu për qëta tituj, edhe federatat ka zgjith Gregory Dominguez, po shohem edhe këtu, që e ka shkrujt federatat, New UBO Champion. Dhe me thonë, kjo federatë rrinë masë dhe i këshyrë, dhe me thonë, bokserat kushet teke, kush mundet me boksu për të ati, të kush është... Cila federatë ke nga New Yorko? UBF. UBF-ja ke nga New Yorko? Aja është Dani. Okej, dhe UBO-ja? UBO-ja është Danimarkës. E Danimarkës. Po, janë dy federatat që nuk kanë lidhë njëna me tjetër. Edhe tash, kje dhe federata, këshyrë, tash do të me cikë edhe ka cikë edhe Abdil Saliu, menageri. Ka dhe ma titull të vlefshëm se këta. Po tash ne cekim për një vjetë karierë në boksi profesional, pa me bo lufta amatere në boks profesional klasik, direkt në boksi profesional klasik, por me morë të titull për një vjetë, se ka bo kush dhe me thonë prej shqiptarve, muna me thonë shumë shlirë, jam sportist edhe i duke të shqiptarë boksera që ka janë edhe i kam raporte shumë mirë. S'kam kurni me një farës bokseri shqiptarë që i kam nejë problem. I kam krejtë të mitë, po nuk i ka bo kërë kosh nuk ka bo. Dhe me thonë edhe menagjerin duhet me pas të mirë, për me funkcionu kësajnë. Oke, a menon që ekipën edhe menagjmentin një bokser duhet me pas të mirë që edhe aj me pas suksese në karjerën e ti? Sigurt, sigurt. Ajo ndikon shumë. Te përra, e është se e këmë cikë, tash e cikë edhe këtu. Si motore dhe shpecit në drejsa akerevit. Njona tjetër nuk funksionon se e cikere. Dhe me thonë menajmenti, Abdil Saliu është jashtë ringut, krym punët, une dhe me thonë jam mrena në ring që kry punë. Nëse nuk funksionoj, une s'kryjët punë. Mersem këshu nga jashtë, sporti bokse këshu duket gëgja i dhënshëm, gëgja i vrashtë, po te si boksjarë, dhe shtam me nga të regu brendësin e boksit, qysh është, a është fështirë, a lëndohë shumë, apo qysh mundet nështë adhe në bashkë në kanjartëm, kër ishën deshet e boksit, qysh mundet një person me pas, pasjen edhe me u lëndu vetë, për qepi? A sigurët, ajo është... Në atë moment është edhe adrenalina shumë e madhe që do me thonë i njën, po mas shumë të nesrit e njën, do me thonë dorën i në kryt. Në qatë moment, jo, nesrit i njën se në që ka ndodhë, edhe trupi do me thonë do të me regenerue,
apet, kur ki lufta, do me thonë, trona, po dhe në trening, kur ki sparing thirët, ajo, sparing është një pjesë e simulimit të luftës, edhe aty mrena, do me thonë, e të simulon t'i punën, do me thonë, edhe në mromje, nesit të njën, do me thonë, edhe ata goditë që ajë merë, aty, e njën, ajo është një pjesë, po... A je lëndu në ajë harë kështu shumë, mërse? Po. Po, qëfar lëndime ke pasë? Kumë pasë, kumë pasë lëndimet, kumë pasë, do me thonë, që të ashtin këto që e kumë thyje, po e konë pjesa kickboxit, edhe... Kumë pasë lëndimet tila, shemull, dvogla, po që qërpi zotit, ma të rona s'ku masë. Okej. Rujt zotit, edhe në atë aspekt... Bazumit, në atë punën që... Lëndimet... Të kemë brojt vetën mirë, dhe rështash. Po s'muina me thonë që e kemë brojt vetën mirë. Ndodhen ata. Aha, po, normal. S'mush me ka. Si në futbol, si në basketbol, si qdo kohën mundet me u lëndu. Riziku i madh është futbol, madh rizik, dhe me thonë, me statistikë, që e kanë bikëshyrë, futbol e është me lëndime, me statistikë, është ma shumë se boksi. Për ndryshë, ki familjarë, babi vjen me t'i për cilë ndeshje? A mundëm për shambull më ardhë dhe me t'po live? Ndërsa është e fështirë për ta me t'po t'u lëndua, diqka. Këtu si që kanë marrë pjesë edhe në Garon? Këtu kanë marrë pjesë, kanë marrë pashtë në... Babi o konë luftën në funit, o konë edhe... Edhe këte kjo luftë të me thonë që o konë e shumë e rëndë për mua. O konë babi... Në bisedin me ta, që o kryje, dhe me thonë, o konë të në konë, nuk shijet në publik, dhe me thonë, babi o konë të në konë, qutë, dhe me thonë, së konë karikullë. A, okej. Edhe... Principlitit, garantë. Po, thamë ke bo, tha, shumë stres më ke bo. Aha, prej stresë dhe ka posë. Po, unë thaj marët më përshimë, thipë më bërë stres, thamë me ndeshe. Dhe me thonë, adi, pak hajgarë në atë aspektin. Po, shkur të shqip, normal, që emocionet dhe tjila. Për dyshe ndeshja, nuk ka zgat 12 runde i ka? 10 runde e në konë, 10 runde e në konë, 3 minuta. Ska zgat, kundështari... Që nuk zgati u dërzu kundështari a që ndodhe? Pa, Kelina, kundështari murë këtë ditë i drona murë. Edhe ka në aspektin, në konë këtë ditë i konë drona, se... Unë e thash edhe parës, thash, qëllimi jam më konë, dhe me thonë, Niko Ditje, s'kom pas qef, edhe në lufta tjera, s'kom qef me argjuhë energjin, veç me thonë hajde. Veç që me gjujtë, unë... Me lotë vetëm, po, kjo përduket edhe strategjia jote. Po, eficiente, ku më bo këto, që goditit, kër t'vjen, ajo me pas, dhe me thonë, shkatërim, 100% jo, po me pas ka trim 80. Dhe gjdo her që ka artë një goditje jeme, ka pas 80% do me thonë për kundështarin nga keqo konë. Dhe që aje ka bo shambull që ka në luftën aje, që s'ka mujtë. Edhe doktorit tani e ka kontrolue, po pjesa tjetër është si Federata, UBO dhe UBF, e kanë kontrolue ma supervizirat, arsyja pse ka në luftën aje. Se mund të me ndodhë të që ka ka ndodhë, fakt, në për eventet tila, që e ka në luftën në punën e fake. Okej. Me thonë, e ka në luftën për arsye ku e diqka. Po. Dhe ne kanë këshyra ata, edhe atë titull dhe me thonë, dy titujt ose tre titujt se ka pasaj në aty për qitë që aty, nuk ka buksuve, dhe me thonë. Si a kanë shkrujt. Me thonë, ka pasoja këto, me thonë, aje kanë kontrolu federata, dhe e sa ta registrojnë titujt, e këshyrin videot, a janë kondë vlefshën ata goditje, e pse arsye kanal, edhe. U shumë të ta punë veç, me thonë hajde, ta shadir, e nal, ja, edhe fitume, edhe kryma veti. Okej, po me rëndësi titujt, i fitove te, titujt, e rëndësë shumë internacional. Po, ajo krye ajo punë, ajo krye. Po, a tash mas këtyre dy titujve që je fitu, qka të pratë? Gëmija, më ata... Aty vendos menagjeri Abdil Saliu për punën, dhe me thonë aje banat punë
Në kam edhe do punë tjera që do të me kryu kështu. Ki ndeshje të tjera që ki me pas? Po, po, mas... Kësmet mas 2 mush... E kam një ndeshje në Hanover, në Gjermanisë. Po nuk e di sakt kundështarin e kushet të këqysh, po menaxhimi aty është. S'du me menu e si njëherë, du me kom pak menar. Okej, me pëshu pak. Me pëshu pak, pak, jo shumë. Kime vazhdu me qëndru në Kosovë disa det? Po. Okej. Më pëlqenë Kosovë, në Kosovën e du shumë, e du, jese edhe Shqipërinë nuk e duhe, pa marrë parasysht, ta është ati që e mos me i dojnë, ata se s'ka me i dojnë Macedoninë normale edhe. Po Kosovë më pëlqenë, kam shumë shokë në Kosovë. Oke, po besoj që sot, mas e vishke ardhë me mëngjes në Kosovë, kemi vazhdu në Prishtinë, në taku me shoqni edhe me kalu një ditë mirë. Faleminderit Mersim, që ke qenë sot pjesë e Gjesi Summer, e na po të urojmë shumë suksese edhe me tituj internacional të tjerë, edhe në profesionin tëndë si bëksjer tashme profesional në karierë një vjeqare. Shumë faleminderit edhe... Edhe deshta dhe me thonë pa jo, dhe me thonë pa stafin, pa gazetartë, pa mediat, si e na kërkushi. Faleminderit shumë për vlerësimin. Një ditë mirë.